Një makinë ka goditur një grup ushtarësh në Paris duke plagosur 6 prej tyre në komunën Levallois-Perret në zonën veriperëndimore të Parisit. Sipas të dhënave të mediave, dy nga të plagosurit janë në gjendje kritike për jetën. Forcat e policisë janë vënë menjëherë në lëvizje për të gjetur automjetin tip BMW që u largua me shpejtësi nga vendngjarja. Dyshohet se në makinë ka qenë vetëm shoferi. Ende nuk bëhet i ditur nëse sulmi ishte i planifikuar ose jo, por sipas kryetarit të bashkisë Patrick Balkani, akti ka qenë i qëllimshëm. Hetuesit nga ana tjetër nuk e kanë përjashtuar mundësinë e një sulmi terrorist, pasi ngjarje të tilla kanë ndodhur dhe më parë. Franca është në gjendje të jashtëzakonshme që nga nëntori i vitit 2015, kur u godit nga sulme terroriste që shkaktuan disa viktima.